Sau pășite, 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 expozite, pendula îndrășnă, că ură. De fapt, exerciant, oște, ade fazlia. I lindun minie e mamșien, ca cean bași lëftore a zëngadices, ca vazhdu luftën, me shabatu lujën, me med gradicën, me gjithë që shien atje dhe një. Për shkrimin e kësaj plakate. Po shboni të zëmë dëvënër të akërtar, shkroni lider. Këtu janë, sa po shien në të moshën ku krejt, bashkë luftar, abletar, nga truet dhe viset shqiptare. Nësa kam një orin një 1938, kam pas me një grupë shukës, kam pas kontakt me një kërdelen. Kam qenë pjesë marrës të Komitetit për Kosovë, e tjera, e tjera, po është një bagaj për histori. Kjo familje ka dhënë dhe është dëshmur luftën e Ushtrisë Qendrore të Kosovës, që që e kom të ashtëshme me vizitu, edhe me qenë një huri njërë se është një familje që brez për prezë ka dhënë për në orde. Në falim dhe rëmë. Në vezë në vijat rovë shakshirë. Mirë duhet me i kujtu, sepse jo vetëm lufta u qëpës, pa dhe histori këto në të majhë të njërë dhe matë hashëm, janë si rezultat i përpjekje dhe të tyre që gjithmon kanë luftu për ndërpushtusit dhe për lirin e popullit. Mira e mko që përkujtojmë, sepse duhet mos harrojmë histori. Sepse zdo harres e histori su, naturisht që neve në përseritët. Kjo është e mirë për shkak se edhe për kohën që përjetojnë, për njerës që jetojnë sërë, për edhe për gjenerata të arshme që ti përkujtojnë sakrificat e popullit tonë dhe njerës dhe të ndryshëm të këti popullit që kanë luftu edhe jenë përpjek për njerë. Vetë fokë, 1938 në takimin me Tiranën, në vazhdimësi luftën atë kanë qenë për shlirim edhe bashkë. Po, kjo fakturët edhe me betimin e ushtarit të qeketë dhe me vetë vetërimin, historikë nga vojnë të ushtërishën të orë Kosovës, pra këto e tutje është mirë të shkruat historia, shkruat historia reale me të gjitha periudat kohore që kam dhut, se duke shkru historin, duke indertuar edhe sëtë këtë ekspozit që po e vizitojnë, që përshohën dhe shamu që ka dhvetare, bashkëluftare, veprimtare, gjitha periudat kohore, që ndrojnë mirë sëtë edhe jesëm sigur ku kanë qënua atje që dhe jesër edhe nasi pobullur si kom të një bashkëm. Muhameti nuk e dit ashtë përshka këtë ekspozitës, nuk përshë, po Muhameti e ka posë, edhe babgjushën e ka posë në rrugën kërë të nësaj periude. Edhe i mërë Davitaku, sigurisht kini një. Dëse që nuk mund është me një ekspozitë, një pasë që rrugë krejt atë dëtarë dhe vëbrëmtarë, po
ko paskuhe këtu ekspozita duhet më plëtsu me fotografi, me dëshmi, me fokte për me qitë në parë dhe me ndryshu i sërin e rarit. Juve ne rëgurri që ju falenderoj më gjëve.